Pas mandatimit sekretar kuvendi më 2013-ën Ilir Meta I hipi avionit bashkë me Monikën dhe shkoi për vizitë pune urgjente në Norvegji me objekt rilindjen e një investimi nga firma Frupor, të penguar e përzën nga Gent Ruli kur Meta ishte në pushtet me Berishën. Në muajin nëntor, 3 muaj pas kësaj vizite pune te familje pushtetit Meta Kryemadhi, investitorët norvegjezë rikthyen në Shqipëri me projektin e tyre 22 milion euro për ndërtimin e fermës bujqësore në zonën Topoj Fier. Me porosi personale të Ilir Metës si pal private interesuar në këtë biznes, ata u pritën me pompozitet nga ministri I bujqësisë Edmond Panariti dhe sekretari I përgjithshëm I kësaj ministrie Vojo Bregu. Me fuqinë e Ilir Metës mbi pushtetin Rilindja, kryeministri Rama I hoqi AKKP-s 1000 hektar tokë bujqësore nga inventari dhe ja kaloi në pronësi ministrisë së bujqësisë për projektin e fermës Frupor Farm Albania me qira 1 euro metri katror, por çifti Meta Kryemadhi nuk toleruan të dilnin pa pjesë nga ky investime për ta detyruar investitorin e huaj të jepte 30% ortakëri biznesit të fermës. Nisën lojën zvarritse derisa e detyruan të largohet nga Shqipëria. Investitorët norvegjezë u drejtuan prokurorisë me kallëzim penal kundër Vojo Bregut e Edmond Panaritit dhe me padisë civile në gjykatën administrative. Mirpo dosja penale ra në duart e dyshes Adriatik Lalla e Petrit Fusha, ndërsa dosja civile ra në duart e gjyqtarit të zi Avni Sejdi, të cilët e groposën. Teksa sipas Eurostat, shqiptarët kanë mbetur populli më I varfër në Europë për shkak se qeverisen nga politikanët më të korruptuar në planet. Edi Rama ka vendosur në dispozicion të bandës së tij të ministrave dhe drejtorëve avion chartera për të shëtitur botën duke u mbrojtur nga koronavirusi. Teksa vet ka vite që udhëton me charter privat me pretendimin se ka probleme me shtyllën kurrizore dhe se duhet të shtrihet e të rehatohet në avion. Rama ka vendosur që me charter të udhëtojnë edhe ministrat, deputetët dhe drejtorët pa e futur dorën në xhep. Ky është një tjetër vendim shpërdorues dhe abuzues I bablokut me pushtetin në një kohë kur ambasadorët e perëndimit në Tiranë kanë sinjalizuar se pushteti I tij ka ditët e numëruara. Bëhet fjalë për një kontratë të lidhur mes drejtorisë së shërbimeve qeveritare dhe kompanisë Air Albania, ku parashikohet që pushtetarët të udhëtojnë me charter sa herë të jetë nevojshme dhe pa kosto. Një udhëtim me charter kushton 10.000 euro, vlerë të cilën më mirë se kushdo tjetër e një tigri I qeverisë Arben Ahmeta, I cili qëndron më shumë në charter privat se sa në tokë. Kjo kontratë është në fshehtësi jo vetëm për luksin dhe rehatin e kupolës së pushtetit, por edhe për të mbrojtur pushtetarët nga COVID-19. Prej 3 vitesh 1700 fermer në zonat rurale plotësojnë letra çdo 3 muaj e luten për kredi të vogla bujqësie blektorie, ndërsa shefat në Agjencinë e Zhvillimit Bujqësor Rural AZBR I përcjellin me shabllonin. Akoma nuk janë çelur fondet, ndërsa për makina lukse e rehatie për veten dhe vartësi, drejtoria e AZBR-s Frida Krifca I ka të çelura fondet madje në vlerë miliona lek, që janë sa 144 kredi minimale në blektori. Në datën 15 korrik 2020 vetëm 24 orë pas kthimit nga weekendi me bablokun nëpër Baxhot e Jugut, Frida Krifca ose shefja e kredive siç njihet, ka shpallur një tender që bën muhu për korrupsion me fondet publike. Sipas njoftimit zyrtar, drejtoria e AZBR-s ka porositur 6 autovetura luksi, të cilat përveç specifikimeve të tjera teknike duhet të kenë edhe disa kushte. AZBR po merr 6 makina me qira duke paguar 216 milion lekë të vjetra për 2 vite ose 1200 euro pagesë qiraje në muaj për secilën, pa llogaritur koston e mirëmbajtje riparimit të tyre që e ka detyrim AZBR. Sa makina të reja mund të blieshin me kaq milion lekë? Kryeministri Rama nuk tërhiqet nga agjenda e tij për ndryshimet kushtetuese. Edhe sot I përsolli një tjetër mesazh nga foltorja e parlamentit kryedemokratit Basha, kur I tha se këmbët në një kopuc nuk I vë dot pasi e ka numrin 46. Edhe një herë tjetër Rama I kujtoi kryedemokratit se marrveshja e 5 qershorit u bë pikërisht për opozitën jashtë. Ndryshe nga herët e tjera, Rama është sjell shumë I dashur sot me opozitën parlamentare, gjithkohës me humor e batuta, madje edhe me lëvdata për t'i bindur njëra nga një të votojnë marrveshjen, por edhe ndryshimet kushtetuese. Por kryeministri ka rezervuar edhe një përgjigje flak për presidentin Meta, kur I tha se listat do hapen me zakone me karton dhe modeli I ri do të jetë gjerman, jo kosh karavidhesh pa dinë iman. Presidenti Meta I është kthyer konferencave të tërbuara. Në daljen e sotme Meta ishte I nxehur dhe me zë të ngritur. Presidenti është I bindur se Rama nuk mund t'i votojë dot ndryshimet kushtetuese, të cilat për të prishin kategorikisht marrveshjen e 5 qershorit. Meta është kujtuar prapë për kushtetutën, duke I thënë Ramës se punon me dokumente. I pyetur se ç'do të bëjë në vimësi nëse miratohen ndryshimet kushtetuese, Meta u tregua misterioz, duke sugjeruar që askush mos merret me hapat e tij, pasi asaj vetë nuk e di se ç'mund të bëjë nëse njerëzit do të çmenden, të djathtë dhe të majtë. Një tjetër bilanc I rënduar u regjistrua sot në vendin tonë, 3 viktima dhe 99 raste të reja në 24 orët e fundit. Numri I të shtruarve në dy spitalet e dedikuara infektivit dhe shefqet ndroqi ka shkuar në 102, 11 prej të cilëve në terapi intensive, 3 të intubuar. Qeveria Rama mban premtimin, sigurisht e ka si armë për të kërkuar votat në fushat, jo se I dojgji barku për popullin. Nga 1 janari 2021, biznesi I vogël me xhiro deri në 14 milion lek do të përjashtohet nga tatim fitimi I thjeshtuar 5%.
Operacioni Forca e Ligjit ka zbarkuar në Vlorë në kërkim të pasurisë së vënë nga aktiviteti kriminal. Formulari I pasurisë ka shkuar tre shtetasve që rezultojnë të dënuar për vrasje drog dhe grup kriminal. Bëhet fjalë për Ale Usmanin, I dënuar për veprën penale vrasje me paramendime mbetur në tentativë, Elidon Bojko I dënuar për prodhim dhe shitje narkotikësh dhe grupi strukturuar kriminal dhe Aleksandër Bojko I dënuar për prodhim dhe shitje narkotikësh. Rikthehet çështja e izolimit të të fortëve në Burgje. Spaki kërkon ministres së drejtësisë Etilda Gjonaj firmosjen e dokumentit për izolimin e 8 të fortëve në qelitë e 41 bisit. Mësohet se kjo kërkesë Spak ka rreth 4 muaj që qëndron në sirtaret e zyrës së ministres së drejtësisë. Burgu 313 ka hapur 10 qelitë të gatshme për të pritur kokat e krimit. Një aksion si në përfilma është regjistruar sot në ujrat e Vlorës. Delta Force ka ndjekur për orë të tëra një gomone me dy persona në bord. Gomoni është ndjekur nga deti dhe ajri, me dyshimin se ishte mbushur me drogë. Pas 5 orësh policia ka bërë të mundur kapin e gomonës në brendësitë lumit Vjos, në afërsitë Mifolit, por ka mbetur me gisht në gojë pasi në të nuk ishte as lëndë narkotike, e as personat që ndodheshin në të pasi ishin arratisur. Policia dyshon se pakot e drogës janë hedhur në det gjatë kohës së ndjekjes. Blut vjojnë krehjen e zonës për identifikimin dhe kapjen e personave që drejtonin mjetin e që mund të çojnë në zbulimin e ndonjë grupi trafikantësh. Aleanca për teatrin ka protestuar para prokurorisë së posaçme për të kërkuar drejtësi. Përfaqësuesit e Aleancës kërkojnë hetim të drejtë për të gjitha paditë që janë depozituar për këtë çështje. Aleanca kërkon që teatri të ndërtohet siç ishte edhe aty ku ishte. Në të gjitha paditë në SPAK Aleanca bën përgjigjes kryesor kryebashkiakun Veliaj dhe kryeministrin Rama. Sot në Bruxelles po mbahet takimi I dytë Kosovë-Serbi. Pavarësisht takimit virtual të 12 korrikut, ky është I pari drejt për drejt mes Hotit dhe Vučićit. Bisedimet ndërmjetësohen nga shefi I politikës së jashtme të BE-s Josep Borrell dhe përfaqësuesi I posaçëm I BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. Bisedimet e sotme fokusohen tek çështjet e të zhdukurve dhe ato ekonomike. Përfundojnë zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut, ku faktori shqiptar korr një fitore historike me 31 deputet në total. Partia që ka fituar më shumë deputet shqiptar është BDI dhe mund të jetë çelësi për formimin e qeverisë së ardhshme në Maqedoninë e Veriut. Nga Partitë Shqiptare, BDI ka siguruar 11.57% votave, kurse opozita e drejtuar nga Koalicioni Aleanca dhe Alternativa kanë marrë 8.79% të votave. Partia e Krautmajt Levica ka fituar 3.96% të votave, ndërsa Partia Demokratike Shqiptare e Mendullthaçit 1.48%. Edhe në këto zgjedhje, partia e ish-kryeministrit Zoran Zaev merr shumicën e votave në Maqedoninë e Veriut. LSDM fiton 36.13%, e pasuar nga VMRO DPMN e Mitsokovskit me 34.65% të votave. Hakerat janë hedhur në sulm. Një seri llogarish në Twitter të personazheve të njohur të botës janë hakuar. Ndër emrat e viktimave janë Kim Kardashian, Joe Biden, Bill Gates, Elon Musk, Barack Obama, Kanye West, Warren Buffett, Jeff Bezos, Mike Bloomberg dhe Apple. Drejtuesit e rrjetit social bllokuan menjëherë llogarit, duke mos lejuar postime të mëtejshme në to deri në përfundim të hetimeve për KC. Britanikët janë të friksuar për ngjalljen e terrorizmit. Ekspertët paralajmërojnë se grupet radikale kanë bërë propagandë në internet gjatë kohës së izolimit. Për ekspertët e fushës, kriza e koronës dhe kufizimet për të dalë po provokojnë sulme ekstremiste gjithmonë më shumë në Britaninë e Madhe.